Në ndjetëvjetori, lëvizje së legalitetit është kremtuar ditën e sot më në ambjente të Muzeut Histori Kombëtar. Për kryetarin e lëvizje së legalitetit, Sulejman Gjana, triumfi e legalitetit mbetet një ndër kontribuesit kryesor në ndërtimin e shtetit të së drejtës dhe demokratik. Triumfi i legalitetit është pa dyshim një prej kur themeleve kryesor në ndërtimin e shtetit të së drejtës, të demokracisë, të jetës institucionale dhe asaj parlamentare të vendit. Në këtë 90 vjetor të triumfit legalitetit, roli dhe rëndësia e koncepteve dhe vizioneve tona është sot më shumë se kur do heri nevojshëm për të rivendosur drejtsin dhe legitimitetin e mohuar prej kaq kohësh për shqiptarët. Që në theksoj faktin se forca që a i drejton në mbështet integrimin e vendit në bashkimin Europian, da edhe qeveria duhet të bëjë gjithçka për të realizuar aspiratat e qytetarve të saj. Shembulli më i mirë është ai i aspiratës evropiane të vendit ton, që populli e dëshiron e përçafon, ndërsa politika dhe politikanët e pengojnë ose nuk e lejojnë që 23 vjet. Besojmë se i takon së pari shtetit i kryet detyrat e vet ndaj qytetarëve. Në fund të fjalës së tij, kryetari i lëvizjes së legalitetit kërkoi që problemeve të shumta që sot vendi ynë ka, t'i ofrohet një zgjidhje nga ana e forcave politike, e cila sipas tij arrihet nëpërmjet bashkëpunimit mes palëve.